Edhe unë jam pjesë e këtij vendi, kështu që e di se sa ka qenë e përkrahur vajza jam nga institucionet. Unë thashë që asnjë shërbim nuk e ka marrë vajza jam. Na për 20 vjet tash mos presim na për 1 vjet e gjysmë me kriju një kardiokirurg pediatër. Po na 20 vjet, po bo 23 vjet që na nuk kemi pas asnjë fëmijë me probleme në zemër nuk operohet në Kosovë. Asni fmi, mande, asni fmi me leukemi, gjdo her nga kërkojmë fundit, ashti, jënë sani që une kom vujt për një kardiokirurg pediatër, që vajza jam, falë, që vajza jam ka pas jetën më të shkurt, përshkak se nuk ju ka ofru shërbimi me ko. Une e kom operu, po ka qenë shumë vona, jo, edhe ka qenë, e kom qunë në Amerikë, më ka ndimu një shoqe ku jemi taku gjatë luftës, po shteti jam nuk e ka ofru, vazhdon mos me ofru. Dhe kjo është ku çdo i dytë fëmi, s'po ceku këto është me nevojat veçanta apo jo, çdo i dytë fëmijë që lind në vendin ton, lindi me probleme në zemër, me nganivrim që e thojnë. Unë nuk jam kardiologe, po ndoshta vajza jam që ka pas problemin me zemër, ka buko gja shumë me unjoftu me këto gjana, me këto problematika. Mandej, prej këtyne, gjdo i dyti ka nevoj për intervenime. Dhe tashti vajza jam njejt, nuk e ka pas fatin për me marë shërbimin në vendin e vetë, dhe po tishti bo ma heret operacion, kupto që vajza jam... Ndoshta diçka... Vajza jam e sigur që kishë jetu ma gjatë. Leonora, besoj gjatë gjithë kësaj kohë që biseduam bashkë, kishte nëse cilën fjalin nga një mesaj për këto nana, edhe për këtë gjithë falenderoj shumë që ishe pjesë në Diela Vlenë, sepse dal nga dal erdhëm edhe të këfundi kësaj interviste që pa ta knaqësin, ta zhvilloj me ju. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, edhe është knaqësi e im, ja kuptot që mesajë që kisha me drejtut, sidomos për nanave, prinderve që kanë fëmijë me nevojat veçanta, është duaje në fëmijët e juve dhe luftoni për fëmijët e juve. Përgëzoj për gjithë këtë iniciativë dhe vullnetin për të bashkuar 400 vullnetar bashkë. Shpresoj që kjo numër të 10 fishohet edhe të kemi ndihmë sa më të madhe. Faleminderit, Leonor. Faleminderit edhe njëherë. Shikues të dashur, me qenë se diskutuam për fëmijët, unë do doja që të qëndrojmë ende këtu